Qishi. Po, mendoje njërë si opcion këtë të bëjmë një fushi politike bashkë? Unë jam rilindja në këtë shpi. Bërtit pak? Jam rilindja. Rilindja? Rilindja. Rushi shpis. Ka rilindur? A. Ke rilindur? Normal. Ke rilindur dhe duhet më falenderosh për këtë rilindja. Oh. Se kam, nuk disa kam që kam fillu fushatën që ti të rilindësh. Po, normal. Mm. Po, kam rilind për të zezë tonë. Për të zezën time. Me zi po pres. Ti e di që unë vdes të manzishti. Vdes. Ja, se ka rrodhe herë, se është Antonieta në minit. Po, pra thash, unë ka rrath, nuk do me emi. Disa ka gërhit më rëmë. Ha? Disa ka gërhit më rëmë. Unë qëllimi im tani është, ta them troç dhe ty, qëllimi im është marrë qetësori në finale. Ja, filloj kjo. E dina i, ja kam thënë. I mori kovat. Jo, jo, e dina i shumë mirë. Brushat e zite dhe filloj. Unë do kisha shumë qef që qetësori t'ishtë në finale, kash. A, si deka. Dy vene janë zëna, edhe dy janë bosh. A di pse e bën këtë gjë? Duftoni për dy vene të tjera. Se atë që merr afër kja, futë birën aty. Kam parë. Llaçi tulla. Po merr në patronazh. E di kjo, e thot me zë. Ti Luiz, këtë jam të marr, kështu që ti ku ke biri. Filloi mori kovat. U shmontua bandeoltës. Bandeoltës me ikjen e Armaldos u shmontua. U zbontu banda. Nuk është e vërtet. Dhe me kriju banda. E unë jam në ata që e njoh frikën. Nuk jam shumë i guximshëm. Unë them mirë, ok, ruaj, jo se frika ruan vreshta, por ti ke drejt me zgjall, puna është ta pranon këtu mu antarsu si pjesëtar i bandës. Ti ke sapë tjera një për të lartë. Ta kam thënë një ditë këtu. Të kam thënë Luiz, kam frikë se do kaloj kjo është tunë dhe do harrosh. Dhe më the jo, nuk i harroj borxhet. Kaq, dhe është hera fundit që ta them. Dal. O, nën. O, Kjara! Kjara të gjumë. Munjeka! Kjara në kokër të gjumë. Se a the akoma atë përkimit. Ja thash në vesh dje. Ja the? Po, munjeka spanjisht do të thot kukull. Po, Kjara në kokër të gjumë. Ja thash, ja thash. Fol me yjet. Ja. Ja. Në fund dhe thot dhe kaj. Do e tha me dhe në bërë, se s'kina ku me ikë. Do dalin dhe një. Do dalin, se s'kam ku me shkë. E, si s'më bët një kafe, ore, tre bura aty. Një atë, sa të është me e ba gjerti, sa të pa u duar. Hajtë se ta bëjun, se jam nominim. Hajtë që të sorë, falim derit. Qa do bëjun, tani? Në bëjtë sa punë shpijam.